nafta është, pa naftë nuk mujna me ekzistu, do më dhonë. Spari do të me blejt naftën edhe më njësë më arë teknina. Pa naftë nuk më nëshme pati dritë me sy. Pas siguruar naftën, biznesi i Besnik Hasanit në prapashtisë të Prishtinës nuk do të funksiononte. Po të varej vetëm nga rryma, a i thotë se do të dështonte moti. Reduktimet e energjisë si pas ti janë të repta. Dërkëreja rrimës të nëndë shkakton shumë të lashe, edhe të lashe të mlaja. Ky biznes nuk funksionon pa rrimë, edhe rrima do të me qenë stabile. Êshtë e pamonshme gjatë javës, mësë më ndalë për gjithë dhe ditë, 3-5 uës gjashtur mësë me pasë rrimë, kjo onë. Kjo është munges shumë e modhe për neve edhe është shumë dëmi ma për neve. Banorët thonë se kësi telashe kanë që një kohë të gjatë. Po që edhe vjetet mas ljuvë të krejtë, mas ljuvë të rëgullështë, asë dhe mas i të kohën e fundet për stje për jemi. Kohën e fundet. Javën e kalume me kasos këni pasurim? Javën e kalume se këmi pas dje kanë shue, prome kanë shue në akësham, 3 dit e 3 nësë këmi pasurim. Por problem për prapashticasit nuk është vetë mungesa a rrymës. Ajo edhe kur vjen është e lodhët. Ventilatorët e rita që i kumë ble, të më thonë se ata që kanë qema herët për rrymës dopë të ndjek. Hidrofuel ma ka djek. Ta është përseri, frizi vetëm kurset për rrymës dopë. Kurset, se nuk mund më sartuë. Reduktimet janë shpeshtuar edhe në krejt Prishtinën së fundmi. Kodra e rrymave ishte një nga lagjet që më së shumti u prek nga reduktimet e fundit e energjisë elektrike. Kjo gjë u ka shkaktuar shumë të lashe banorve të kësaj ane e sidomos bizneseve. Këtë e vërtetojnë edhe banorët. Edhe këtu në lokal si biznes, nuk kemi mujtë ose duke me dhejzë në qiri, ku dhije që rreziko është shumë i ma, nëse dhejzë qirin edhe e lenë këtu, ka të bëj me vajra. Ka boba ki 4 ore gjysë nuk kem pas rrymë elektrike 2 herë në ditje. Jo vetëm njerë, po 2 herë në ditje. Zgjidhje për këtë problem që po përcjell Kosovën nga pas lufte e këndej, si pas ekspertit e energjisë Visar Azemi, janë energji të ripërtrishme, në të cilat vendi, si pas ti, nuk investoj sa duhet. I gjithë fokusi, i gjithë strategia është ndërtuar në mënyrën se si të shfrytëzojmë linjitin ose qymyrin sa ma shumë, por nuk kemi adresuar problemet të cilat jenë reale dhe të cilat do të regulonin sektorin e energjisë elektrike. Në Kost, kompani kjo përgjegjëse për organizimin dhe administrimin e tregtimit të energjisë tregojnë se kush e ka fajin për këto reduktime. Importi i energjisë elektrike është obligim i KESKO-s për të plotësuar diferencën që nuk mbulohet nga kapacitetet e KEK-ut. KOST nuk tregton energji për konsumin e Kosovës. KESKO është përgjegjës të tregtojë energji për furnizimin e konsumit të energjisë elektrike. Klan Kosova, që nga ajtja ka dërguar disa pyetje të KEC për këto çështje, por me gjithë premtimet, zyrtarët për informim në këtë kompani nuk kanë kthyer përgjigje.